Se Gjuljan Rova, do ashtu mes që jemi në studio me Dëm Kol, Dedaj, mirë më nxesi, mirë se ardhët. Mirë më nxesi, kjo Flevdu Krishti, kena zanat me thonë në. Për shumë atë krisht lindjet. Shumë atë jetë pash. Falim derit dhe gjithashtu paqa dhe bekimi që ofshin mbi ju dhe familjen të ndë. Falim derit që jesë sot në studio në tonë të emisionit më nxesi, që i drejtoni gjithë shikuzve tonë, për të festuar, për të kremtuar dhe për të mësuar ndoshta edhe më shumë rreth festës së Krishtlindjes dhe dua ta nisim me atë se si ishte dita e djeshme, si ishte nata e Krishtlindjes. Shumë faleminderit, mbaqefi që na keni ftu. Është zakonisht për ne mështarët, është dita e shnedhave, e Krishtlindjeve, edhe dita e pashkëve, por si edhe ditët tjera të festës janë zakonisht shumë të plota, të mbushura. Për këtë arsye është një ndër ditët më të mbushme me punë për ne. Edhe dje ka pas mjaft punë. Por megjithatë ka kaluar një kohë shumë të mirë, shumë të organizuar, ka dashur Zoti pa probleme. Por mi në gjitha kena festu si duhet, lindjen e Krishtit. Dhe është rëndësishme me qenë sa më afër qytetarëve, sa më afër njerëzve që kanë nevojë për ndihmën e të tjerëve, dhe njëkohësisht mesha mbrëmje që besoj është një mbrëmje që i mbledh gjithë besimtarët. Po, shumë. Katedralja mbrëmje është kanë plot për plot, dhe shumë persona kanë pas mundësin me bashkënda gëzimin e lindjes së Krishtit, jo vetëm në katedrale, por edhe matej. Në katedrale është kanë pjesa kryesore, sepse, si që jam mërmendja, besoj, nuk ka Krishtlindje pa Krishtin. Sepse për ndryshë atër do t'ishte festa gjysë. Kështu që festa kremtohet atëherë në meshën e shenjtë. E masa ndaj shoqërimi njani me tjetërin mas meshe, ose edhe në festa, ose edhe në familje ndryshme, është pjesa që rrjedhë mënyrë normale prej harmonisë dhe gëzimit që rrjedhë prej Krishtit që ka lej, Krishtit vogël. Sot është për familjen dhe për shoqërinë, pra dita për familje dhe shoqëri, por duat të di më shumë se si lindi festa e Krishtlindjes? Festa e Krishtlindjes është një fest që në histori ka le si dëshirë e bashkësis par Krishten për me festu lindjen e Krishtit, sepse qendra gjithmonë për fenë tonë janë Pashkët. E prej Pashkëve që është momenti shëlbues për gjithë njerëzimin, për gjithë ata që kanë dëshirë me e pranusit e tilë, prej aty pastaj kanë marë logaritin kohore për me e festu Pashkë kështnedat. Por, prej kësajna pastaj, si pas shkrimeve të shenjta që i kena ne, është dëshira e Zotit që për ullet, që e len zonën dhe sferën e vetë, edhe vjen në takim me njerin. Vjen në takim edhe i jep një dignitet materjes, që në kohë të sotve është bërë pjesa kryesore, por ma te për i jep dignitetin edhe njeriut vetë, e lartëson. Kështu që me anë të mishërimit, të u bërë njeri, të u bërë fmi, në trupin e një vajze, a i e merë natyren njërzore edhe e lartëson ma te për e nëzjerë për e aty që ka mbet. Për këtë arsye është kjo vlerësim i natyres njërzore për ndryshe ideologjive të ndryshme të kove të sotit që shkojnë edhe e zhysin hala ma shumë natyre njërzore në gjanat të qregullta që orientume. Mund të themi që kështë një ndër festat më të rëndësishme? Është një ndër festat më të rëndësishme për të krishtenët, pa tjetër. Por ka dhe festat të tjera që konsiderohen edhe më të rëndësishme? Po, është një më të rëndësishme të ma. Pse bëhet ky dallim? Sepse vepra shëlbimprurëse është vdekja edhe ngjallja e Krishtit. Edhe prej kësajna në mënyrë koncentrike si kur valet në një lumë, në një pusë, që përhapen në kohë, ashtu pastaj prej qendrës që janë Pashkët, hapen në mënyrë koncentrike edhe festa tjera të krishtena. Sepse nuk mund të kishim Pashkë, kanë menut krishten të parë, si kur Krishtit mos kishte lejë.
Për këtë arsye, atëherë në mënyrë rrjedhimore, kanë ardhur edhe e kanë formuar një festë tjetër që janë këshnellat, ose këshnella, do me thanë, Krishti këndel, Krishti ripërthrin, gjallëron, rikthen edhe një herë harmonin, e cila ashtë munguse, për mos me thanë që ka humë krejt. Për këtë arsye, kena këtë fjallën e bukur, këshnella ose kërshëndela, si do një thoni. Bukur. Na bisedum paka shumë dhe për shkrum ditën e djeshme, se si është zhvillu dita që keni pas shumë aktivitete, duke filluar nga mëngjesi deri në orët e vona, apo deri në orët e para të mëngjesi së sotëm, por dua di më shumë se si kremtohet, në cila është forma e kremtimit të krishtlindjes në Kosovë, në vendin tonë? Për të krishterë, qendra e krejt festës është mesha e shajte. Kështu që zakonisht, mënyra ma e mirë të kremtumit të këshnelave është në kish zbashkut me familjen e tyne. Ana Tereze ka thanë që kush lutet bashk, metet bashk. Familja që lutet bashk, metet bashk. Por nëse e festojmë ma tepër festin e lindjes e Zotit tonë, atëherë kena me metë hala ma shumë të bashkum bashk. Sepse në fund fundit, festa e lindjes Krishtit është edhe një fest familjare. Për këtë arsye, mas meshe festohet zakonisht në për familjet zbashkut njani me tjetëri. Dhe sot do të vazhdoj ashtu me familje, me shoqëri? Pa tjetër, pa tjetër. Këshnedat e kanë, si kur thash ma heret, qëllimin me engrit natyren e njerit. Por në ditët e sotit, problemi është që ka lindë shumë ideologjit ndryshme që pikërisht e cenojnë që lizën në bazë të shoqënisë tonë, që është familja. Deformimin nga matë ndryshmet, rahatia e tepërt, që nuk është gjëra e keqe në vetë vete, por kur e humë qëllimin kryesor, atëherë degradonë. E ke parasysh, trupi është një përbëmje qelizash, që e ka një orientim kryesor të qenërnit trup. Por, nëse një prej qelizave thot, unë du me jetu për vete, du me kërkuj rehatin teme, edhe dalga dale, fillon në me vete e zhvillohet, ne asaj qelize i thojna kancer. Edhe ajo e shkatron këtë trupin. Për këtë arsye, kur linë Krishti, thuhet, Engjit i lejmrojnë shpalin barinve lindjen e Jezusit edhe i thojnë lavdi hyjit në më të lartin qiell e paq njerëzve që i ka për zemër. Do më thanë, lavdi, t'i japim gjithë bashkut, lavdi që ati që është qëllimi jonë, për cilin ne duhet ishim të titë, të drejtum ka e, si rjedhoj, nëse të gjithë kemi qëllimin për bashket, si kur se thash ma herët qenonit trup, qenër një të bashkët me Zotin, atëherë kena mu kanë të shëndosh, edhe kena me pasë pache njani me tjetrin. Por, nëse ne e shohim të ndamë, edhe nuk e kena pjesën e lavdis nda i Zotit, atëherë kena me kryu kanceret ndryshme, probleme familjare, si kurse ishim të folë maheret edhe në shoqnin tonë që dikur e ka vlerësu jetën dikur ma shumë, edhe për këtë arsye kanë pasë fmi shumë. Pata nderin me shku e me vizitu një nan që kishte pas 10 fmi prej Zotit, thojnë, edhe shkova djeme e rëfyj mja që kungimin për këshnela, ishte e vetme, edhe 10 fmi të sajna ishin të shpërndam në përbot. Për këtë arsye po thajmë që vlerat e familjes kanë ndryshu, janë përmbys, do kisha thanë. Prej vlerës e jetës, tash e vlerësojmë jo jetën, por rehatin e jetës. Edhe për këtë arsye, atëherë normal, ma shumë si me pas një familje që shëndosh, me pas një fëmi, me pas pasardës, dikan për me qenë krenar, që muhet rehatia me pas një qenë, që s'ma këthen fjallën, që s'ka nevoj me u shkollu, që s'ka nevoj për me u eduku, s'ka nevoj mi ble librat, nuk ma qëtë gjumë i natën, e kështu me ratë. Që s'ka shumë kërkesa. Që s'ka shumë kërkesa. Po flasin pak për lidhen e krishtlindjes me shoqënin dhe familjen, dhe pikrish kjo është dhe tema në cilën jemi. Po, pikrish. Edhe duke qenë se atëherë që liza e bashkësis to, në shoqënis to, është të ju sëllmu prej ideologjive nga matë ndryshmet, prej ato që vinë prej përëndimit, të kohës tashme, New Age, që i thojnë.
Ato tash, jam ushin me në njeri që mundet me kanë zot i vet. Edhe nëse jam ushin me në njeri që mundet mu kanë zot i vet, normal atëherë që fillon njeri edhe thot, une mundem me zgjedh kush jam, mundem me zgjedh qka jam. Nëse ta mune, du me prej këtë dorë, është njërë përsosën, është shnosh. Ti do kishe thënë që unë jam i smur. Ke nevojë për psikolog. Sigurisht, përgjigj e para fjalë që kisha thënë, kishim. Ka persona tash për shembull që dëshirojnë me vendos për vete dhe thonë unë do më kanë diçka se s'jam. A kupton? Është sa është e vështirë të punosh dhe të jetosh edhe të drejtohesh njerëzve në këtë periudhë kur me të vërtet ka shumë ndryshime të mëdha që po bën në gjithë globin, në gjithë botën, edhe në vendin tonë. Mesazhi është pikërisht ky i këshnellave. Nuk e diçka të re, është gjithmonë ajo e vjetra që mbetet e re. Sepse këshnellat janë ato që tregojnë se Zoti ka dasht mu ba pjestari një familje. Zoti ka zgjedh që me sjell drejtën e ti në një familje. Edhe ke pa vet, edhe nëse se li drejt për drejt me Zotin, kur le një foshnjë në familje, të gjithë janë gëzuar, edhe gëzimi është infektiv. Së s'pëdu me përdor një fjalë që na ka prun shpirtin në këtë kohë, me Covid e kështu. Por, është infektiv, sepse gjithë kush gëzot, edhe nëse nuk ka të baj njërë drejt për drejt me ta. Për këtë arsye, Krishti ka zgjedhë njërën matë mirë për me esjel gëzimin edhe dritën e ti në ndër njerëz. A është pikërisht kjo fesë, krishtlindja, kur ndoshta ne duhet të mendojmë më tepër rreth familjes, rreth shoqërisë? Do kisha thonë, hala, ma në thelbë, do të kishim shku në marrëdhënien e njerit me Zotin. Se njeri ka fillu me u largu prej Zotit, edhe gjithmonë kur largohesh prej burimit, kemi pi ujin ma të ndotën, ma të pistë. Për këtë arsye, deri sa të smuhësh, kur smuhësh, pastaj është vonë. Gjithmonë është mirë që mos më juda burimit të ujit. Kur është burimi ujit, e ke ujin ma të pastër, ma të freskët, edhe ma të shnosh. Ne është mirë që mos më juda burimit, që është Zoti, sepse në fundit të gjithë jemi të varën prej ti. Nëse ne do të ripërtrim, do të këndelim këtë marrëdhënien tonë me Zotin, atëherë ne do të ishim qeliza më të shnosha të shoqërisë tonë. Gjatë gjithë bisedës kemi dhënë mesazhe të shumta, por doja për fund një mesazh për gjithë ata që na shohin këtë moment. Unë e kam zakon me thënë që fjala këshëndel, do më thanë Krishti këndel, uroj që foshnja që ka leqë, e ka sjell dritën e vetë për gjithë ne, për familje tona, për shoqërinë tonë, të këndel shoqërinë tonë, t'ja u hapë mendjen, t'ja u zgjaroj horizontin, me pasë që ka është rruga e drejtë për me zgjedh, jo me shku me ato mbrojtësit e kalit, që e shohen veç një drejtim ku i drejton dikush tjetër, jo me menu me kryte vetë. Kështu që është mirë Krishti që është të ardhë, të këndel, të sjell gëzimin, të ripërtri gjithë secilin prej nesh familjet tona, të i ndihmoj që me u kthy edhe njëherë te burimi i tyre. Ju falenderoj shumë Kol edhe njëherë për shumë mot krishtlindja. Shumë mot e jetë pash, më vjen mirë që pata mundësinë me qenë me ju. Ishte kënaqësia jonë dhe faleminderit. E di që pret një ditë e gjatë, besoj me shumë familjarë, me shoqëri, me punë sigurisht në anën tjetër, kështu që ju dëshiroj një ditë paqëndrueshme, një javë të mirë dhe me qenë se jemi drejt fundit të vitit, gëzuar edhe vit i ri. Urime edhe juve vit i ri, dhash Zoti që të kemi një vit sa më të begatë me hirin e Tij. Faleminderit shumë. Faleminderit.